Sau un moment thash milimetra, e un pytje, edhe ku mështu gjall, edhe jam i gëzuar që jetë jetën ende. Në ato momente, ku më pas sa vlefshme është jeta, sa mirë është me jetu edhe me shfrizu çdo moment tjetës, edhe më konë një lumë të gjatë jetës, që shdo që na vjen. Mirë dita. Përshëndetje. Ju jeni? Unë jam Lek Dobruna, prej Gjakovës, jam 44 vjeqar, i lindur në Gjakovë, shtetas i Kosovës, shqiptar. Po. A keni dalë jashtë Gjakovës në jetë? Po, këm dalë. Më dalë, jem konë në Evropë një vjetë e gjysë dy. Jem konë në disa shtetet e Evropës, po kryesisht kam najtën në Angli, në Londër, atyre jem këtu. Dhe prapi këtu? Po. A më ndërgoni pse Gjakovarët janë shumë lokalista? Pse Gjakovarët janë shumë lokalista? Nuk e di, nështëta vjen prej të Kalunës, është specifik nështëta qytetit. Tash nështëta dhe u metë ma shumë. Se di, nuk e di, drejtën me të Kalzubov, për ndogë që e kena trashegu këtë farë lokalisë. Për ndryshe, nuk ma mërë menja që jena shumë lokalisa, se pranojmë, kina pranoj, pranojmë shumë prej kajt, jena, ma shumë jena njerës që jena mikëpritës. Pse janë gondë fshatarë të Gjakovës, nuk i dojnë që jeta? Nuk është... Apo ka metë do shta tjetër? Ka metë, nuk është vërtet. Është shumë kundërta. E kundërta? Po. Kjo është shumë kundërta, mendoj që asi që Gjakova shumë ma shumë i pranon nuk kokë si dalime ma mërmene. Nuk ma dalime? Jo, nështë ka posë për para. Nështë për para. Tashtë nuk ka se gjithë vim prej fshatrave. Nuk kena le në qytetë familjet së të gjyshtit dhe mi gjithë kun jena të ardhë. Pak ka familje që në pura Gjakovare, edhe kjo u metë, nështë anë kina dhe pak një humor të zi, na bojmë humor edhe me vetë vetën, me disa gjana, nështë edhe këto për fshatartë bojmë humor edhe kjo u metë, ma mërë menja, nështë akum gabim, po fshatë qytetës ma mërë menja që ka ndore, jo vetëm Gjakovë, po në tënë Kosovën. Sa i krenar që i Gjakovës? Maspore jem krenar që jem shqiptar, Krenar jem që jem shqiptar dhe jem krenar për qytetin tim, se është ma mërmenja ka jopë shumë në gjdo aspekt, ka jopë shumë në kulturë, zakonin shumë në kulturë, ka jopë shumë edhe gjatë luftës funit, ka jopë me djemë që jën shku në fshatra me luftu, kemi shumë dëshmorë që jën shku, kam vdekin gjitha fshatrat, mund ka vdek shoki i mingusht, shoki bankës, Elton Zherka pra me të vullet që më vranë unik, Ilir Soba në Zhabel, në Koshore, edhe pra ato i jëmë krenar me qytetin tim, se kina, edhe këto kina trashegu në pitë porve, që kanë formu këtë qytet, nga kanë japë kulturë, jena të mirë në muzikë, në artë, në sport, edhe so kina mujtë me gjenerata me i kultivu, bësë për zbëzi ma mërmenja që dhe tashtë. Pra ato jëmë kënojnë që i përkas këti qyteti. Momentet ma interesantëra njëtë që keni kaluar? Momentet ma interesantë, ka pëllot momente interesantë njëtë pak ma shumë, pak ma pak, diku ma pak, po një moment që unë se harroj kur, është gjatë kohës luftës, në vitin 98, kam qenë ushtore i ushtrisë lejmëtare të Kosovës, me datën 13 prill, vitit 99, në Koshore kam qenë i plagosur në kokë, ku ku marrë një plumë, edhe janë milimetrat që ku më pështu. Këto për ta të regojë që është interesant, se në jetë ka herë edhe sekundat, edhe milimetrat ndrojnë jetën. Në ato momente, këm pas sa vlefshme është jeta, sa mirë është me jetu edhe me shfrizu gjithdo moment tjetës edhe më konë një lumë të gjatë jetës që shdo që na vjenë, keq, edhe në këto momente që shena nuk është jeta ashtu që shkina më qef, më konë, po duhet më gëzu që jemi gjallë edhe mi po atë bukrën një jetë në gjithdo vanë ku jena në Kosovë edhe se një jetë e kemi.
pojnë që kemi dhe jetë pas, po së di, për shta që kena mi shfrëdzu dhe më gëzu që jemi gjallë dhe mjetu jetën. Pra ato ta ceka këto, se u konë moment thash milimetra, jem konë në pytje, edhe ku më shtu gjallë dhe jem i gëzun që jetë jetën ende. Për këto, këtë moment duke që është interesant dhe ndodha me ju. E pa haruar? Jo, s'ko me haru kur. Sa ka kuptim jeta me këto balafacime që kemi, që kemi kaluar? Jeta ka kuptim. A duhet balafacuar? Me? Me ato të vërtetën që nga ka ndodhë, për shumë, si të rogë. Po duhet mu balafacu ditë për ditë me jetën që nga ka ndodhë. Nuk ma mërmenja që e qush të vjen, qush është, duhet mu balafacu. Kaja është mirë, edhe mu mërë të zu për toke, mu qu, nuk është jeta lullë dritë, gjithmonë, po duhet mu mësu edhe me dhimbje, me gjana të këqia, mi përballu, me jetu, mi bo sa ma bukur jetën. A i në rëzu në jetë për toke ju një jetë? Po jë më rëzu. Jë më rëzu. Jë më rëzu, jë më ndu, sa e ja ku ma rritë mu qu, po e bukra është që e është, ku të rëzosh, e qosh, edhe lëftën, edhe ninë, edhe nuk dorëzosh kur, edhe s'ko më dorëzu. Qa keni pësu nga jeta, pasë qëmë të ju? Qa ku mësu nga jeta, jeta është bukur, qush është tek është jeta është më bukur, është një jetu. Bukur është këtë dilë që me në nëzhenë sot në këtë kohë dimnit, levizja, shojnë njerës, gjithë shka është bukur. Një mesaj për fund kështë adash për juve? Për? Një mesaj këshel, një qka që do në thua është për ndjekësit e historit tjetës? Vetëm e kësha thonë për gjeneratën re, që mundësit tona që shikina pas kërëm konë në i ri, tash këta i kanë shumë ma shumë. Na si kina pas mundësit që shikan këta. Gjenerata jo në viteve 77 s'kina pas as shkolla, as si na konë të lirë, sot jetojnë të lirë, i kanë shkollat, kanë mundësi tash për botë dhe liberalizimi, me dalë, mi pa botën, në të punojnë, në të abojnë një hapë, që edhe këta gjeneratëve tjera t'ju lojnë pak ma mirë. Nuk është gjithmonë, thash, lullet dritë, s'ko më konë, po gjithmonë të përparu. Vetëm më zdorzojnë, në të jetojnë jetën, qështë kanë qefë. Ata më zbinë, më s'ju imponohet me jetu për njerëz, po në jetojnë qështë të dojnë vetë. E tha, sa po shfrëzojnë të rritë jetën, që kajnë të ashtë lirin? Sa po shfrëzojnë? Ka kom përshtypjen që kajrë nuk e din sa është vlefsh nga më konë e lirë. Ndo është edhe që se kan përjetu, ndo është edhe që se kanë transmitu print. Liri, nuk ka gjama të vlefshme nëse sa liria, edhe ka jarë e kom përshtypjen që nuk e din sa mirë është më konë një lirë. Mas por e një duhet më konë lirë, gjithë kush e merë lirin ndryshe. Mas por e duhet më konë një lirë vetë në shpirt, lirin zbën mja marë kërkush, zgudzën mja marë kërkush, zduhet më leju lirin mja marë kërkuj. Pra duhet më konë të lirë, me luftu. Duhet më konë pak i njetë edhe rebel. Je rebel edhe në familje, rebel edhe në shoqni. Ka e vynë mithy do regula që jenë bazike. Duhet më konë pak rebela. Sa ma shumë që jenë pak ma kundështu, së është ma mirë njetë. Në tërëm, unë patë në atësi shumë që bësit të më me ju. Edhe unë e me ju. Jo, rëjë shëndet, gjithë mirë. Shumë mirë. Shumë mirë.